Mara, jo unë jam prej viteve 90 këtu në Gjermani, me Po. votu s'kam votu kurr, as nuk votoj kurr, Po. se nuk e shoh të arsyeshme me votu, se nuk jetoj atje. E atë zojën prej Suedisë e përshëndes që tha Albinin, Albinin. Pse s'kthehen këta që e votojnë me jetu në Kosovë me 500 euro rrogë? Po. E tana ta shohmi kon pe votojnë. Po. Se në këtu i kem gjitha, sigurimin shëndetësor, i kem pagat e mira, gjitha i kem. Mm -hmm. Plus asaj unë njoh personalisht njerëz këtu që marrin pensionet në Kosovë, marrin shtesat e fëmijëve. Edhe s'kan çare pa e votu. Mm -hmm. Dhe ti je kundër, dhe ti je kundër kësaj që t'i marrin. Unë jam, po, unë jam kundër. Si dhe me votu në Kosovë. Po. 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 Me votu s'votoj se nuk jetoj atje. Po të jetoj atje, po. kisha votu e nuk muj me vendosë në për fatin e juve në Kosovë. Po pra. Zotri, të falenderoj shumë. Përshëndes. Hmm.